Vllaznia do të luajë të dielën në Kosh ndaj Skënderbeu në ndeshjen e radhës për kampionat, dhe padyshim që objektivi vetëm i saj do të jetë fitoria. Këtë gjë e ka shprehur dhe me sfushurin e saj Fjord Tjenuzi, i cili ka qenë i ftuar mbrëmjen e sënës në emisionin Sport Arena Televizion Rozafa. Për numrin 8 të kuqe bluve, pavarësisht mungesës që do të ketë ekipi në këtë ndeshje, ai do të tregojë sërish vlerat e tij. Korça është në vend fundit dhe i duan pikë. Sidomos atje në Korçë e kanë si do ta shfrytëzojnë ndoshta terrenin. Normalisht, sepse nëse do jetë borë dhe ftohtë, do jetë në avantazh tyre sepse ne aplikojmë futboll tjetër. Kur kemi pas mungesa, më thon drejtën e thash edhe para se i kanë zëvendësuar më së miri. Por normalisht që ndikon pak, sepse kur mësohesh me një grup lojtarësh, domethën është më mirë, po edhe këto zëvendësime të kontingjentin e kemi lojtarëve, thjesht duhet besim. Në qoftë se ne hymë si grup, sepse ne nuk është se e ndiejmë shumë mungesat, se siç e thamë jemi grup. Në qoftë se hymë bashku më për të marrë 3 pikëshin si grup, atëherë nuk besoj që do të jetë problem. Në qoftë se marrim një herë rezultat pozitiv me Korçën, pastaj me Tiranën do jetë edhe më motiv për ne. Po unë them ti marrim neshet me radhë, sepse po menduam për neshet, po bëm llogaritje që kaç pikë do marrim këtë fazë, kaç pikë fazën tjetër aty do gabojmë. Pjesë e këtij emisioni kanë qenë dhe specialisti i futbollit Kutim Shaba dhe radiokronisti Edmond Dibra, të cilët kanë vlerësuar po ashtu ecurinë e drejtanishme të Vllaznisë e kanë bërë thirrjen njëkohësisht për kujdes dhe përqendrim maksimal, sepse kampionati sa vjen e vërtetësohet.